bërbe. Siç na hoqi ato levat e ekspresit, sepse s'ishin lar filxhanët. A? 100 herë. Ja, do të dash 100 herë. Varfërie madhe shumë. Lajte lezëm një këtë zarfin, pas taj vazhdoj me porosit tjera. Ulluni që të gjithë, Lidi, ulesh gjithmonë kur jemi në living, ashtu dhe. Ullu, të lutem, Lian, ullu jetë mirë, ulluni quna. Atere, ju lutem, Graciano, banor, vëllai madhë, sot ju fton të shfaqni kreativitetin tuaj. Do të ndajni në dy grupe me 5 dhe 6 banor dhe se cili grup do të krijoj një spot publicitar për Lori Cafe. Suki, suki. Duhet të krijoni sloganin e ri të Lori Cafe dhe i gjithë grupi duhet të përfshihet te spoti publicitar. Nga kjo sfit, po flas, kam haruar. Nga kjo sfid varet përqindja e buxhetit javor. Tregoni për kushtim maksimal, sepse spoti më i bukur do të përdoret nga Lori Cafe për ditët në vijim. Nëse ju nevojiten fakte dhe informacione për Lori Cafe, do ju ndihmoj vëllai i madh që t'i keni. Faleminderit, do ta ndiqni. Atëre. Po flas, do flas unë. Prit, kjo thot, prit, kjo thot do të ndajni në dy grupe dhe është momenti që sa po të bëjmë ndarje në dy grupe, direkte të bëjmë brainstorming që të hedhim idera. Dhe pastaj kemi një kohë shumë të limituar për të bërë gati që të nisemi të futemi në temë. Besoj se nëse duhet diçka për të shkruar, do e kërkojmë të kë dhoma e rëfimit, kështu që le të bëjmë dy grupet. Unë me që kam zarfin në dorë, me sugjerim dhe nga ana juaj, them që t'jem një pjesë, një që të zgjedh një grup, dhe të vi dikush tjetër të zgjedh grupin tjetër. Si me ndoni? Hajde, grazie, Janu! Filo e pare, duke qenë se ke zarfin. Pa. Pa. Atere, unë zgjedh Riken. Ska gjë, se pak veta jemi. Unë zjedh Julin. Kur dhe? A bini një grup në tjero. Dhe atë mire se dhe. Hajde, Romi. Dhe dhe unë me tjero. Hajde. Hajde, Heidi. A, më që shkjo, nuk dhe të kutë, jo këtë dushti, që është e funë, Heidi. Se kam konceptuar ndryshe, vërë. A, më më të shkjo. Po, dhe më se tina kam rrështë. Po, e pëndon dhe njëri tjetër për. Atere, Rike, Rike, Romi, dua Liamin. Heidin, Heidin, dua... Liamin. Në falë, emrin. Lidin. Lidin, në falë, Lidin. Eriolën. Ti e ke zjetë tiri, Franceskën. Edhe jetë mirë. Pashtë të qabonë. Dhe jetë mirë. Ja, jetë mirën. Dhe kush ngelli? Asnjë. Okej. Okej. Tani, me këto grupe, unë dua që grupi im tani direkte të bashkojmi tek ekspresi jashtë, të bëjmë një kafe dhe të bëjmë një brainstorming qëfar do të realizojmë. Okej, po kërkoj për laps edhe letër. Skjohet. Edhe informacion rosa, kur është krijuar, si është krijuar edhe historikë. Hajde shpyrte. Hajde. Super ide, ma oqe. Mimi, dakord, për ti kemi ka informacione që ta ndërtojmë. Do bëjmë spas. O, Romeo, e Keti? Se me ekspresit ka fillu tamë. Ma da trebuar gjithë të do, dhe mund tjetë. Thank you.